bësh që të ndodhë kjo? Propozimi i Abdixhikut është një propozim korrekt, është një propozim i cili duhet në këto momente Kosovës, në këtë situatën, në rrethanat cilat jemi sot, ku e kemi një jo stabilitet në gjitha sfera, do më thonë jo stabilitetin ekonomik, jo stabilitet social, jo stabilitet në fushën e sigurisë, është më se i domosdoshëm një koalicion i gjerë. Do më thonë ku përfshihen pothuajse ndoshta të gjitha partitë politike, po s'paku aq parti politike sa sigurojnë një shumicë prej 80 deputetëve, që mos kemi kriza institucionale. Për shkak se ne këtë, do më thonë, vitin e ardhshëm e kemi në janar të vitit të ardhshëm fillojmë procedurat për zgjedhjen e presidentit të vendit. Dhe nëse s'janë 80 deputet, nëse s'është një koalicion prej 80 deputetëve, atëherë do të kemi prap një krizë. Se do më thonë brenda 7-8 muajve na prap do të kemi krizë. Dhe kjo ideja e Abdixhikut është një ide e duhur, që të bëhet një qeveri, për shkak një qeveri prej partive kryesore në këtë rast, që do të siguronte shumicën absolute, që do të mund të kalonin, do më thonë, shumë ligje, shumë procese, madje edhe bisedimet me Serbinë, pasi që veç tashmë është qenë ka edhe një rezolutë, sot qenë ka miratuar një rezolutë në Parlamentin Evropian, për shkak se unë mendoj që një prej problemeve kryesore, prej kryesoreve, është përfundimi i problemit Kosovë-Serbi. Ky problem njëherë për gjithmonë duhet të zgjidhet, duhet ta ketë një epilog, për shkak se po shkakton shumë probleme të mëdha pastaj edhe në shumë sfera tjera. Dhe ky propozim i Abdixhikut është propozim shumë korrekt, shumë propozim i duhur në kohën e duhur. Për shkak mirë po sa ka me gjetë përkrahje prej partive tjera, sidomos prej Lëvizjes Vetëvendosjet, është tash pritet shihet, edhe pse po shihet që Lëvizja Vetëvendosje refuzon. E kuptova. Nëse plani, projekti, propozimi i Abdixhikut nuk vendoset në zbatim, çfarë ndodh me gjithë këto seanca konstituimi të cilat dështojnë njëra pas tjetrës, duke qenë se Vetëvendosje propozon të njëjtën kandidate për kryeparlamentare të Kosovës, zonjën Haxhiu, një figurë e cila nuk gjen konsensusin nga ana tjetër. Kujt i leverdis kjo pauzë, le të themi, e stërgjatur për krijimin e institucioneve të Kosovës, dhe do të ishte vërtet mirë që të bëheshin zgjedhje të parakohshme, zgjedhje të jashtëzakonshme, çfarë do të prodhonin ato? Që nga përfundimi i zgjedhjeve me 9 shkurt, kur zoti Kurti nuk arriti ta fitoj numrin e duhur, numrin e dëshiruar, që prej 500.000 e më shumë votave, të cilat i kërkonte nga elektorati, që do t'ja siguronin atij të qeveriste vetë vendin, nuk ka pas asnjë përpjekje, madje muj me thonë që ka pas edhe përpjekje për me kriju sa ma, me thellu sa ma shumë kriza institucionale në vend. Edhe në një moment caktuar, ndoshta vendi me shku në zgjedhje, edhe në këtë mënyrë Kurti ndoshta do të arrinte ti siguronte 51%, që për mendimin tim është e pamundur. Kurti nuk është interesu me zhblloku situatën, janë disa arsye. E para është se kushtetuta Kurtin e obligon, e ka i gjithë situatën në dorën e tij, është që t'i zhbllokojë institucionet edhe e ka mundësinë. Nëse Kurti do të ishte interesu me zhblloku procesin, me kriju institucionet e vendit, ai nuk do të kishte qenë ndonjë problem i madh nëse do ta tërhiqte kandidaturën e Albulena Haxhiu dhe ta vendoste një kandidat tjetër. Vetëvendosje i ka 48 deputet në sallë dhe ka aty plot figura të ndryshme, figura që kanë përvojë, që kishte mund me i vendos. Mirë, po ai nuk dëshiron me bë këtë punë. Ai është i interesu me prodhu sa ma shumë krizë, me gjetë fajtorin të parti tjera. Tash e ka targetu Lidhjen Demokratike të Kosovës, që ajo është po e thret, po i bën ftesë, disa ftesa nënçmuese për mendimin tim, që ta bëjnë një koalicion, për shkak se ndoshta P D K-s ose A K-s nuk i bën ftesë, për shkak se Lëvizja Vetëvendosje si parti është rrit me elektoratin e L D K-s. Këto vota që ai ka sot, i ka prej elektoratit L D K-s dikurshme. Dhe ai e din që, e din, domethënë që nëse rritet vetëm me elektoratin prap pjesës tjetër të L D K-s. Ndërsa nëse do t'i bënte ftesë Partisë Demokratike të Kosovës, sigurisht që Lëvizja Vetëvendosje do të pësonte rënie të madhe në zgjedhjet e ardhshme, shkak se elektorati i Vetëvendosjes nuk e don Partinë Demokratike, është anti partive të luftës, do të thonë janë ajo pjesa e LDK-s ma militante që kanë kalu te ta, dhe atëherë Lëvizja Vetëvendosje mund të bjen, Partia Demokratike mund të rritet, gjithashtu dhe Lidhja Demokratike mund të rritet. Prandaj Kurti i din këto matematika, i din këto, i ka analizuar shumë mirë këto situata dhe tash po prodhon fakt rrethana cilat kishin me çu vendin sërish në zgjedhje. Zoti Shala, të përshëndes, të falenderoj gjithashtu shumë për këtë ndërhyrje, për këtë komunikim të shkurtër, por Faleminderit edhe juve shumë. me rëndësi.